Sezoni politik në të cilin tashmë jemi në mbyllje të tij, lidhet në mënyrë të pashmangshme me rezultatet e zgjedhjeve të 25 prillit, prej ku kryeministri Rama do të konfirmonte mandatin e tij të tretë në udhëheqje të vendit dhe opozita humbjen e saj të radhës përballë kësaj mazhorance. Shtatori i 2021-shit nisi me një qeveri të re dhe plot dinamika në forcën më të madhe opozitare në vend, Partinë Demokratike. Vendimi i kreut të Partisë Demokratike sa e sokohe, Lulzim Bashës, për të përjashtuar Sali Berishën nga grupi parlamentar, si pasojë non gratas amerikane, ishte i papritur, por askush s'do ta kishte menduar se çfarë mund të ndodhte në Selim Blu brenda një viti pas deklaratës së 9 shtatorit. Kam vendosur që deri në përfundimin e shqyrtimit të kërkesës ligjore për transparencë dhe zbardhjes së plot të kësaj çështje në rrugë gjyqësore, Zoti Berisha nuk do të jetë antar i grupit parlamentar të Partisë Demokratike. Pas akuzave se vendimi për përjashtimin e Bashës ishte marrë vetëm nga kryetari, një lumë akuzash vërshuan për të tashmen dhe për të shkuarën e Bashës në drejtimin e PD-s, duke krijuar shumë shpejt dy fronte brenda partisë opozitare. Përplasja më e ashpër midis dy kahëve, krahas deklaratave në distancë, ishte ajo pas mbajtjes së dy kuvendeve në dhjetor nga dy aktorët kryesor politik në PD, pikërisht më 8 janar. Një pjesë e demokratëve brenda Selis, pjesa tjetër jashtë saj, në protest për interesin e Selis Blu. Ju garantoj se kjo që patë sot është vetëm faqe e pare saj. Kur deri në këtë periudhë zhvillimet kryesore në vend ishin dominuar nga opozita, efektet e para të krizës së paralajmëruar nga kryeministri Rama kishin filluar të ndiheshin. Ishte kriza ekonomike në vend, publikimet e disa prej skandaleve, përfshirë edhe ato të inceneratorëve që po merrnin vëmendjen e vendosnin në shënjestër të akuzave mazhorancën. Deputetët e opozitës kërkuan ngritjen e një komisioni hetimor për inceneratorët. Opozita prezantoi një raport me 120 faqe ku pretendoi se kishte prova për shkelje ligjore, skema korruptive dhe skema të pastrimit të parave në tre kontratat koncesionare, por mazhoranca përdori forcën e kartonëve për të votuar një raport krejt të kundërt, ku flitej përgjithsisht për situatën mjedisore në vitin 2014, kur nisën procedurat e koncesioneve për ndërtimin e inceneratorëve. Komisioni hetimor nisi në fund të tetorit dhe, me gjithë konfliktin politik me spalve që çoi në ngecin e hetimit, në fund të janarit, arriti të tërhiqte vëmendjen e publikut drejt debatit për ligjshmërinë e këtyre kontratave në disa seanca maraton dëshmish me zyrtar të lartë, ndërta edhe kryeministri Edi Rama. E di si vjen firmat e mia, vin ato dosjet gjitha, tak, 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 kështu, dhe unë firmos, pam, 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 pam. Një tjetër moment i rëndësishëm ishin edhe zhvillimet e zgjedhjeve të 6 marsit, të cilat ndonë se të pjesshme, vetëm në 6 bashki të vendit, duket sikur mjaftuan për të konfirmuar përpalës se mazhoranca sërisht vijon të siguroj mbështetje për të siguruar 5 bashki në vend. Nga ana tjetër, këto zgjedhje u pan edhe si sinjal se mbështetjen brenda PD-s tani më e kishte Berisha, më tepër se Basha, pasi ky i fundit jo vetëm që arriti të marrë bashkinë e Shkodrës përmes koalicionit Shtëpia e Lirisë, por edhe renditi kandidatet e Bashës në vendin e tretë. Këto ngjarje u pasuan edhe me dorëheqjen e kreut të PD-s Lulzim Bashës, i cili pranoi se do të tërhiqet në funksion të Bashkimit të Demokratëve, duke e lënë partinë në udhëheqjen e kreut të grupit parlamentar Engeli Dalibeaj. Kam vendosur të hedh një hap pas duke u dorëhequr nga detyra e kryetarit të Partisë Demokratike. Përplasjet e Berishës vijuan edhe me këtë të fundit, por brenda një kohe të shkurtër, përmes thirrjes së një kuvendi të dytë nga Komisioni i Rithemelimit, Berisha i dha udh ristrukturimit të PD-s duke nisur zgjedhjet nga baza deri te kryetari i saj. Në zgjedhjet e 22 majit, Berisha u rikthye për herë të tretë në krye të PD-s si lider i saj, pasi fitoi përballë Ipsen Elezit. Pasi lau duart me Bashën, Berisha premtoi edhe një herë, si dikur, se do të bashkonte opozitën me të larguarit dhe të tashmit e saj. Çfarë mendon për rikthimin tënd? Dhe a parashikon Berisha më njëherë të rikthehet në krye të PD-s? Përgjigja ime ishte kjo. Ever say never. Muaj i maj është dominuar edhe nga debati për zgjedhjen e presidentit të ri të vendit. Pavarësisht përpjekjeve të mazhorancës, ndonëse opozita nuk i konsideroi të tilla, emri i ri i kreut të shtetit nuk u arrit me konsensus. Bajram Begaj u zgjodh presidenti i ri në raundin e 4 të votimit me votat e mazhorancës. Sërisht vëmendja politike ishte drejtuar në zhvillimet në kampin e djathtë.
ardhja e Berishës në krye të PD-s, edhe pse jo ligjërisht, pasi çështja e përkatësisë së partisë ndodhet ende në gjykat, nuk po e realizon bashkimin e shumë përfolur. Brenda Partisë Demokratike u ravizuan disa fraksione. Baza Demokrate vazhdon të jetë ndarë, kjo për shkak të non gratës së Berishës. Në shtat korrik, Berisha thiri një protest kombëtare me të gjitha forcat opozitare. Retorika e tij u drejtua kundër qeverisë Edi Ramës, por realisht qëllimi i Berishës ishte të demonstronte fuqinë e tij si kryetari i Partisë Demokratike. Ne do t'i presim atij biletën dhe ky është vetëm fillimi i marshit ton të lirisë. Nga ana tjetër, një grup prej 23 deputetësh të Partisë Demokratike, mes të cilëve edhe Enkeleda Libeaj, Gazmend Bardhi, Ervin Saljani, zhvilluan disa ditë më parë një takim në një nga baret në Tiranë. Këta deputet vitin e fundit kanë qenë të rreshtuar kundër Berishës ose që kanë mbajtur qëndrim neutral për krizën e PD. Ata kanë diskutuar për mundësitë e bashkimit të partisë, por edhe për të ardhmen e tyre politike. Pavarësisht të gjitha këtyre zhvillimeve, pas shumë e shumë vitesh, një lajm i shumë pritur erdhi nga Brukseli. Në 19 korrik, Bashkimi Evropian mori vendimin historik për hapjen e negociatave me Shqipërinë. Pavarësisht se procesi i antarësimit pritet të jetë i gjatë, ritmi i negociatave varet gjithnjë nga shpejtësia e reformave dhe përafrimi me ligjet e Bashkimit Evropian, por edhe nga konsensusi politik për të çuar përpara këto reforma. Ja ku jemi në një mbyllje të sezonit. Ky është emisioni fundit i Spotlight për këtë sezon 2021-2022 dhe natyrisht ne do të jemi prapë këtu në shtator. Por edhe siç e pat nga inserti i yrës, ja vlen ta bëjmë një rezume të këtij viti politik i cili nuk ka qenë një vit i zakonshëm, ka qenë madje i jashtëzakonshëm. Në shtatorin e vitit kaluar, kur e kemi filluar këtë emision, pyetja që gjallonte në ambientet politike dhe mediatike të Shqipërisë ishte çfarë do të bëhet me Berishën pasi ai u shpall non grata nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Kam iden që tani, pas 10 muajsh, pyetja që bëhet është çfarë u bë me Lulzim Bashën. Dhe nga ana tjetër pyetja që pason është, po mirë, dakord, Berishën e dim se ku është, po ku është opozita dhe ku është Partia Demokratike sot? Fakt, kjo ka qenë fjala e kryefjala e gjitha debateve që janë zhvilluar në studio televizive, përfshi dhe studion e Spotlightit, sa që në një lloj kuptimi qeveria e re, zgjedhjet e prillit vitit të kaluar, konfigurimi i kësaj qeverie apo le të themi ecuria e kësaj qeverie u lan më një anë për të parë se çfarë ndodh me opozitën, sepse vërtet është shumë e rëndësishme diçka e tillë. Dhe ne do ta bëjmë një rezume të këtij lloji sot për të parë pastaj edhe si do të jetë sezoni i ri politik në shtator. Dhe nga ana tjetër, i shtohet këtij ekuacioni edhe fakti i një lufte që filloi në shkurtin e vitit 2022 për të rënduar jo vetëm, le të themi, mbi Shqipërinë në aspektin ekonomik, por natyrisht edhe në një aspekt më të gjerë gjeostrategjik, duke përfshirë Europën. Një luftë në Europë nuk ishte ndodhur që nga luftrat ballkanike të fillimit të viteve 90, dhe natyrisht është një luftë e cila shikohet dhe si një kërcënim i një lufte të tretë botërore. Të gjitha këto do t'i diskutojmë sonte me miqtë që kam në studio, me mentor Kikin, kolegun tim. Përshëndetje, mirë se erdhe mentor sonte në Spotlight. Është me mua Gent Malko, ish antari kryesisë Partisë Demokratike. Përshëndetje Malko, mirë se erdhe sonte në Spotlight. Është Arben Meçe, gjithashtu me mua. Përshëndetje Meçe, mirë se erdhe sonte. Bledian Koka, gjithashtu është me mua. Përshëndetje Bled, mirë se erdhe sonte në Spotlight. Janë katër nga shumë personazhet, po le të themi që kanë qenë persistent në të gjitha debatet që kemi bërë në këtë studio në lidhje me politikën, por jo vetëm. Meçe, mund ta quajmë këtë një vit të Sali Berishës? Normal, jo mund ta quajmë, por praktikisht, ose do të shohësh minutazhin e ekspozimit në mediat shqiptare, ky vit ka qenë viti i ekspozimit të Sali Berishës, i aksionit politik të tij. I rikthimit të Sali Berishës. Për rikthim nuk kam thënë asnjë njerëz sepse Berisha ka qenë u riqfaq de jure, ndërkohë kur ishte de facto. Rikthimi është tezë politike që ai e përdor për të justifikuar këtë tashu quajtur rimarje juridike të një fraksionit Partisë Demokratike, do të thonë gjithmonë. Kemi parasysh që kemi të bëjmë me një person i cili në historinë e vet politike e ka tiparin themelor që e dominon situatën politike në Partisë Demokratike, ka potencial ekspozues, çka do thotë dita shes mirë vetën e vet, dhe e ka shfryzuar në maksimum këtë situatë.
Po të rikthesh mbrapa në shtatorin e vitit të shkuar, e besoje që Sali Berisha do ishte këtu ku është tani? Me thënë drejtën, në prishmërit e mija që në momentet e parë unë kam qenë që kjo është një lojë që e bëri Berisha, është bashkë me bashkën që Berisha të kthej. Dhe unë e kam mbrojtur këtë tezë dhe vazhdoj dhe në këtë moment të mbroj. Dhe kam shumë arsye që edhe në këtë moment të vazhdoj të them që kjo është lojë që themelin e vetë kanë bashkëpunimin e bashkës me Berishën. Është thjesht një lojë që bëhet brenda Partisë Demokratike. Por historikisht kemi thënë gjithmonë që Partia Demokratike e ka komanduar, e komandon dhe ka për të komanduar në një kohë Sali Berisha. Nuk është në një gjë e re fakti që sot ne shohim në kryet Partisë Demokratike de jure Berishën. Bindja jone plot për të gjithë, ne nuk e di kush ka qenë ai person i cili ka thënë që në Partinë Demokratike kryetari Berreali i Partisë Demokratike është dikush tjetër. Të gjithë kemi thënë Berisha. Thash, e vetmja gjë që ne shohim tani është se është juridikisht në krye të një fraksioni të Partisë Demokratike. Malko? Po. Këtë i kemi diskutuar gjatë dhe unë s'dua të rikthehem me detaj. Domethënë gjithë sepse janë gjëra që besoj edhe publiku i kanë dëgjuar nga ne dhe nga të tjerët. Ajo që gjithë të bëja një rezume edhe do mundosha ta përmblidhja shumë shkurt, është fakti që mbas 30 vjetësh, duke futur brenda vitet e fundit, këto 3-4 vitet e fundit, po themi 2-3 vitet e fundit, gjithë besuam se kishte ardhur koha për të bërë një ndryshim tranzicionit politik në Shqipëri dhe për të parë ndoshta një fillim të ri, nuk e them më të mirë apo më të keq, por të paktën diçka tjetër. Duke qenë se për 30 vjet gjithë ishim qartë për gjithë metat që pati apo prodhoi politika apo modeli demokracisë që kishim. Dhe ajo që mbetet sot, në këtë moment që po i bëjmë një analizë asaj çfarë ka ndodhur, është fakti që aktorët kryesorë, të cilët janë identifikuar si problemi, pa i hequr dhe ato merita që kanë, nëse s'dua të bëj tablon 100% të zez. Por aktorët kryesorë, të cilët janë identifikuar si ata të cilët i mbollën, i rritën dhe e krijuan këtë ambient me probleme, mbeten sërish aktorët kryesorë me cilët ne do kemi të bëjmë ndoshta edhe për një periudhë tjetër, duke filluar nga e sot me në vazhdim. Do ngjyrë sezoni i riciklimit, po thua. Po në një farë mënyrë ose sezoni i vazhdimit, por gjithë pritshmëria jon për të parë diçka tjetër, fatkeqësisht duket sikur urxua ose do të doj dhe pak kohë për ta parë, me gjithë kontributin e gjithëve për këtë çështje. Dhe nëse do shohim kush janë aktorët kryesorë, për t'i vënë emër, sepse nuk mund për të mos ta mbajtur në përgjithësi, pavarësisht se gjithë e dinë, në historinë 30 vjeçare të këtij vendi ka pasur realisht katër emra të rëndësishëm politikën shqiptare, të cilët kanë qenë njerëz më determinant. Ka qenë Fatos Nano, Edi Rama, nëse flasim nga e majta, Ilir Meta, i cili ishte nga e majta, i mbetet nga e majta, po ka bërë herë opozitën e opozitën, dhe në krahun tjetër ka qenë Sali Berisha. Duke hequr Fatos Nano, i cili doli në pension vitin 2005, pra i vetmi që pranoi ta mbyllte ciklin e tij politik në atë mënyrë, tre tjerët janë lojë. Vazhdojnë të jenë lojë. Dhe tani që presidenti nuk është më president, është në lojë në fushën politike. Po, politike, pra mbeten këta tre dhe fatkeqësia dikush është. Është që pavarësisht se duket sikur ka një konflikt midis këtyre, duke pasur dhe retorikën biles edhe deklarimit të deklaroj armik. Pra kjo është retorike pasë politike, po do e analizojmë më vonë. Edhe çfarë strategji, edhe është teknikë thjesht, kush merr me politikë ose kush ka lexuar pak politologji, di ta kuptoj se si funksionon. Problemi është që gjithë mbajnë njëri tjetrin. Pra çështja është gjithë mbajnë njëri tjetrin. Kemi një luftë kundër presidentit, ku parlamenti padit presidentin gjykatë kushtetuese për shkelje të rënda dhe kërkon shkarkimin, dhe kemi një votim gjykatës kushtetuese ku edhe më infantili që ndjek politikën apo merr vesh nga jurisprudenca e kupton që ai votim nuk mund të ishte ndryshe në favor për përzimin e kërkesës që bëri vetë majoranca, në qoftë se nuk do të kishte pas vullnetin e majorancës brenda. Pra vetë godasin, vetë mbajnë. Kemi në krahun tjetër një histori ku flirtimi me opozitën, si me pjesën e Bashës apo me pjesën e Berishës, kuptohet qartë nga pozicioni që ka mbajtur Rama gjithë këtë kohë. Pra me që ta përmbledh të thotë, kemi të njëjtët njerëz që prodhuan të gjithë problematikën për cilin ankohemi, edhe për atë që themi pse kanë hikur shqiptarët, se pjesa më e madhe shqiptarëve, pavarësisht detajeve, kushteve që ti mund t'i rendish sa duash, janë elementare. Thelbin kryesor ka pasur te mungesa e shpresës, pra për të parë në këtë vend një të ardhme të besueshme për veten dhe për fëmijët. Ja këta. Tani këta tre kemi po bashk, pavarësisht se të vendosur në kampe, në pozicione ndryshme, të ndryshme, mbajnë njëri tjetrin dhe ne me ç'duket edhe për një far kohë tjetër do vazhdojmë të jemi me këta. Do të shohim kështu. Ikia. Doja ta ndaja në dy pjesë, le të themi fenomenin Berisha. Në atë që ndodhi,
Dhe pastaj në analizën është mira për është keqë. Në atë që ndodhi, pa dyshim që kështë viti Sali Berishës. Se jo dhe dekada Sali Berishës. Në për studio, në Aj Saletzova, në momentin që Berisha është pallë në ngrata, vendimi i bashës për ta përjashtuar nga grupi, shumica e njerëzve, apo mendimi i masiv që sundon të ishte që tashmë, Berisha është një do qëndroj në një cep të salës aty, më vete, sepse kur bie nga kali stafrohen as shokët më të ngusht. Dhe ky do të ishte fundi pa lavdi i Sali Berishës në parlament. Se çfarë ndodhi e pam gjithë. Dhe gjithkush që bëri këtë parashikim kishte gabuar. Dhe unë kam pyetur drejt për drejt zotin Berisha se ç'kishte pritur ai. Dhe një nga të zhgënjurit apo mos besuesit për atë që ndodhi ishte vetë zoti Berisha. Cili ka thënë që nuk e prisja që të ndodhte kjo që ndodhi. Dhe gjithçka që ndodhi besoj që është pasoj e një vullneti të jashtëzakonshëm të një njeriu si zoti Berisha me atë adrenalinën, energjinë e pashteshme pafund. Pjesa e parë, pjesa e dytë, çfarë do të thotë kjo për Shqipërinë? Fatalitet. Ku jemi? Në një centrifug ku një vend si Britania për 9 vjet ndron 3 kryeministra, ne presim të japë një mandat 4, apo pret ai ta marrë. Dhe ideja e mbajtjes së tyre, me apo pa një konsensus të pranuar, funksionon sepse ndërkohë që ti mund drejtosh gishtin kundërramës, ti thuash ik, se duhet hapësh krahun, kur e shikon ramën për balë Berishës, duke të shumë njëri, thush pritë se kuj ka akoma tartme, kuj akoma s'ka dhënë gjysmën e atyre gjëreve që mund t'japi. Është një leadership politik që qarkullon dhe si askund tjetër, një politikan që ka qenë president, ka qenë kryeministër, kthehet, bëhet deputet, pastaj do të futet prapë në, të shkojë prapë në kryeministri, një tjetër që ka qenë kryeministër, është bërë president, kthehet prapë kryetar partie. Ka një hierarki, edhe karriera në politikë, arrin kulmin, normalisht del. Ke dhënë çfarë mund të kesh thënë dhe kthehesh në jetën intelektuale nëse ke për të bërë jetë intelektuale. Këtu janë gati shkojnë dhe kryetar komune prapë, pasi ka qenë kryeministër. Mjafton ketë një parcel që ta komandoj. Dhe kjo metod, patriarkalizmi, bajraktarizmi, nëse do duham ta quajmë, ka prodhuar një situatë pa precedent edhe në rajonin e Ballkanit të mbushur me bajraktar, se në Europë s'bëhet fjalë, ku tre njerëz në 2025 do të jenë ke kutitë e votimit për fëmijët tanë që kanë lindur në gjysmën e epokës së tyre. Ne jemi njerëz që kemi votuar, unë kam votuar për të parë në 92-shin, kam votuar për Sali Berishën, siç votoi gjithë Shqipëria. Për Partinë Demokratike. Për Partinë Demokratike. Dhe tani fëmijët e mi do ke prapë Sali Berishën ke kutia. Do ke prapë Ilir Metën, do ke prapë Edi Ramën. Sepse secili shikon tek tjetri nga këta, të zezën dhe mendon që unë jam më i mirë se sa ky. Dhe askush prej tyre nuk do të iki. Berisha thot, ky është më hajdut, ky thot, ky është më plak, ky tjetri thot, këta janë më të kisë se sa unë, dhe çfarë bëjnë? Krijojnë atë... Krijojnë dominancat dhe krijojnë... Dominancat dhe perceptimin që e keqa e tjetrit është favor për mua. Koka, shikom, unë nuk mendoj që ky është viti i Sali Berishës, nuk mendoj asë që është viti Edi Ramës, asë i Lulzim Bashës, unë mendoj që kjo është një nga vitet më të erta, personalisht, që në cilin... Fakti që është viti Sali Berishës, nuk e thotë që është i shëndritshëm, Po mundohem të shikoj në i tjetër këndvështrim, nuk ka lidhje i shëndritshëm për shëndritshëm. Unë mua nuk m'interesojnë emrat. Mua m'intereson fenomenet dhe pasojat që prodhon koha. Dhe unë mendoj që kjo është viti ku është goditur opozicioni. Ku opozicioni ka qenë edhe më i dobët edhe pse po më bëhet një përpjekje nga personi në fjalë Berishën në këtë rast për ta rikthyer opozicionin. Unë e shikoj këtë si vitin kur, si më thënë, Partia Demokratike ose opozicioni në tërsi është goditur më rënd dhe më fort. Dhe jo vetëm nga kundërshtarët. Është goditur dhe nga ata që në fakt neve do duhet na ndihmonin që opozicioni të ishte i fort.
Dhe pikërisht duke u marrë dhe duke hedhur gjithë narrativën përmes emrave, jo Berisha, jo Basha, jo Rama, jo Gendmalko, jo Mentor Kikia apo Bled Koka, ne në fakt harrojmë thelbin e problemit. Problemi është që ne kemi Edi Ramën në pushtet. Ne kemi Sali Berishën në pushtet sepse qytetarët e Shqipërisë nuk votojnë të lirë. Ne i dëgjojmë ndërkombëtarët vetëm kur ata na thonë që Sali Berisha është non grata, por nuk i dëgjojmë raportet e ndërkombëtarëve, të njëjtëve ndërkombëtarë ku na thonë që në Shqipëri nuk votohet. Nuk i dëgjojmë raportet edhe shkrimet ndërkombëtarëve ku na thonë që Shqipëria zgjedhet blehen. Nuk i dëgjojmë raportet e vetë institucioneve tona ku na thonë që drejtuesit e lartë të policisë përfshihen në procesin e blerjes votës. Dhe pra që kosa në një vend nuk votohet, dhe pra që kosa në një vend vota blihet, nga të dyja palët nuk po i ndaj, na pra që kohë ne do mbetemi peng vetëm i emrave dhe nuk do kemi qarkullim elitash. Dhe prandaj ne sot flasim mbas 30 vitesh për Zotin Berisha, për Lulzim Bashën, për Edi Ramën apo për nejt tjetër. Sepse këtu pra që kohë sancionohet institucioni votës, si mentorë që votojnë 92-shën, ashtu dhe fëmijët e mentorëve që votojnë tani, njësoj vota e tyre do të jetë e pavlefshme sepse nuk numërohet, sepse jemi në kuadrin që s'ka rëndësi se kush voton, por rëndësishmë se kush numëron. Dhe ne jemi fiks në këtë kuadër. Dhe mua nuk më interesojnë emrat. Këto emra janë produkt i një sistemi që nuk funksionon. Dhe kur sistemi funksionon në mënyrë bajraktare, bajraktarët do të qeverisin. Kur sistemi funksionon në mënyrë, si më thënë, kaçakshe, kaçakët do të qeverisin dhe kaçakët do ta mbajnë peng qofse po e mbajnë peng opozicionin. Dhe unë pres që kur ndërkombëtarët ose miqtë tanë ndërkombëtarë që kanë fuqinë na diktojnë rregullat, në vend që të thonë që dhe të nxjerrin para përgjegjësisë njerëzit që e kanë cënuar të drejtën e votës, që është sistemi i prodhimit të elitave, janë përgjegjës dhe në vend që këto njerëz të mbajnë përgjegjësi, këto njerëz promovohen dhe u jepet spaleta, ne këtu nuk do të prodhojmë asgjë. Dhe prandaj ndërkohë që ne presim që presioni të ushtrohet mbi qeverinë, dhe shohim që në fakt presioni ushtrohet nga mëngjes deri në darkë për të goditur dhe ata 2-3 elementë që kanë guximin të ngrenë kokën brenda opozitës kundër qeverisë, unë nuk mendoj që kjo është e mira e Shqipërisë. Dhe prandaj them që unë nuk mendoj që ky është viti i Sali Berishës. Unë mendoj që ky është viti më i keq i miqve tanë ndërkombëtar që nuk na ndihmuan të përmirësohemi ose të dënojmë ata që na e cënojnë sistemin e atyre. Dhe po na ndihmuan thonjza që ne ta adopsojmë opozitën, që ne të merrem me opozitën, ndërkohë që këtu ka plasur peshku i inceneratorëve, këtu ka plasur peshku i drogës, këtu vidhet droga në portin që mbrohet nga shteti, këtu vidhet droga që mbrohet dhe që arkivohet nga shteti, dhe këtu prapë ne mermi a ishtë apo s'kush një vista liberisht. Me gjithë këto të zeza, pyetja është me gjithë këto të zeza, pse ndërkombëtarët vendosën që të godasin opozitën? Se atë unë mendoj që kjo është e gabuar zotri. Mu nuk dakord dakord. Mu nuk intereson. Ka një arsye, a nuk të intereson? Mu nuk po nuk, nuk intereson sepse nuk pa sa apo jo. O Alban, ndërkombëtarët në fjalë do hikin në fund të vitit. Do vinë ca ndërkombëtar tjerë. Nuk ndryshojnë qëndrimin ata. Po pikë, ju më shumë mirë që se ore mos ta qëndroj, mos ta ndryshojnë qëndrimin. Po unë do doje që me të njëjtën egërsi me cilën goditën minuesin e demokracisë dhe të korruptuarin e madh të Ballkanit, me të njëjtën egërsi ata të godasin edhe këtë qeverinë që po bën namin me inceneratorët, që po bën namin me kultivimin e drogës, që i gjysma e ministrave shkojnë rrin nga 10 orë në spak, dhe prap fajin e ka opozita, dhe ne flasim është apo s'është ky viti Sali Berishës, jo mërë zotëri. Ky është viti ku Shqipëria u godit akoma dhe më shumë opozicioni. Nga ndërkombëtarët. Nga, po, edhe nga ndërkombëtarë. Malko, edhe nga ndërkombëtarë, sepse po, fal ta mbyll se po, nuk duhet ta zgjas. Unë këtu kam qenë në këtë studio vjet kur ndodhi ajo që ndodhi dhe thash, mënyra se si po trajtohet sulmi ndaj opozitës, neve do na çon një skenar të ngjashëm me atë që ndodh në Serbi, ku nuk ka opozicion dhe ka vetëm një njerëz që i di të gjitha. A jemi këtu në këtë pikë, paktën siç e shohun? A është Edi Rama më i gjithë fuqishëm? Sali Berisha nuk është dakord me ty. Sali Berisha thot tani filloi opozita e vërtetë. Por Sali Berisha është politikan, unë jam qytetar i këtij vendi, post dhe gazetar. Po më parë flasim si qytetar. Dhe ajo që shohun është ajo që ishte frika ime më e madhe dhe ishte, si thënë, parashikimi më i natyrshëm që mund të bëjë një vit nga dita ku po flasim sot. Dhe kam thënë këtu në këtë studio që do shkojmë ke skenari serb, ku të kemi vetëm një Aleksandar Vučić dhe kemi një 3-14 opozita. Dhe kjo nuk është e shëndetshme për një vend. Qose mendoni që kjo është normalitet,
dhe kine, neve na bën vend antar të denjë për Bashkimin Evropian, hajde duar trokasim dhe inshallah na Zoti Marna e bën, kur e thon. Jo, me Bledin ndaj po thyeset nitin opinion për sa i përket evidentimit të gjithë problematikës. Pra ajo që thot në raport me realitetin është absolutisht e vërtetë dhe unë besoj këtë ndaj gjithë shqiptarët. Ajo që nuk ndaj ose që mendoj që koka i bën pak, domethënë një rëshket pak në diskutimin e vet, se jam i bindur që e percepton njësoj, kështu besoj unë, është fakti që të evidentosh pasojat e një politike të gabuar është njëra gjë, diçka. Dhe kur themi që nuk ka funksionuar vota, pa diskutim, s'ka funksionuar për gjithë palët. Ka pasur abuzim nga gjithë palët në raport me pushtetin, pra po themi korrupsion dhe diçka, dhe kjo ka ndodhur me gjithë palët, pavarësisht se ndoshta modeli kësaj qeverisë mund të jetë kampion në bindjen time në 30 vjet. Por ka një gjë që duhet thënë. Politikën nuk e prodhojnë në mënyrë abstrakte qënje cilat nuk i shohin. Politikën e prodhojnë emra konkret. Pra, fajtor për atë, për fenomenet që ndodhin, janë emra konkret. Dhe këta kanë nga një emër, dhe këta emër e kanë ata që kanë drejtuar, dhe ne e dimë si është modeli. Qose do flasim për majorancën, cili do argument që përdorin të majtët për të rroshkitur përgjegjësisë kryeministrit, që përgjegjësia është individuale, e kanë fajin ministra, mund shkojnë në burg se kryeministri s'di, as merr vesh, s'ka informacion. Është një prallë me mbret, se padyshim përgjegjësinë politike në mënyrë absolute e ka ai që drejton, sidomos në një model si ky joni, po kjo vlen edhe për opozitën. Në qoftë se themi, kemi këto pasoja të tmerrshme, se nuk ndrohen elitat politike, e kemi sepse për 30 vjet rresht partitë politike dhe nuk po ndaj këtë PD-n, po VDPS-n. Pa diskutim janë drejtuar në këtë mënyrë, janë drejtuar në mënyrë despotike, duke vendosur në pozicione hierarkike apo duke mbajtur si elitë politike rreth kryetarit, më servilët, më të paaftit, sepse ata ishin ata njerëz që kontrolloheshin. Pra ti shmangesh përgjegjësisë për të vendosur emra, do thotë jo të bësh opozitarizëm duke identifikuar problemet e qeverisë, se për këtë jemi të gjithë dakord, por do thotë të mos t'i japësh shpresë opinionit publik, i cili pret që të bëhet një opozitë shëndosh, që të meta tek kësaj qeverie, opozita që do të vi, do t'i korrigjoj. Çfarë ndodh? Pse ngelim tek mandat, themi, Rama thotë do marr dhe një mandat 4 dhe duket e frikshme kjo. Sepse opozita nuk ngjas shpresë, sepse s'është e vërtetë. Ky është opinioni im, dakord, nuk po. S'është e vërtetë. Prandaj, dakord, e parë punës të. Meqë jo, po të ngelim këtu sepse shkon. Ti thua nuk ngjall shpresë opozita. Nuk ngjall shpresë. Fal, po mbi shpresë në raport me cilin alternativë qeverisjes? Program qeverisje është inçenatori. Program qeverisje është droga që vjedhet po. Ai ditin sa se nuk ta kam. Jo, sekonda mbaroj. Program qeverisje është si më thon, është Ilir Beqa dhjetor aty. Si kush e tha? Po jo, pra nuk mund të thosh sepse në momentin që momentin që ti je zë publik duhet të kesh parasysh gjë. Momentin që ti e relativizon dhe e barazon opozitën me qeverinë. Ja, ja. Në këtë moment në këtë moment ne jemi ke faza qoftë për qoftë kam në botë, po baje diramën po. Jo, jo, jo. Dhe ti në moment ti minimalisht si zë opozitar ti nuk mund ta barazosh. Dhe ti në gjithë artikulimin që bëre ti e barazove me zotrin, opozitën që denoncon me qeverinë që vjet. Ti do kjo gjë nuk mund ndodhë. Unë këtë nuk mund të lejoj vetes, askush nuk mund të lejoj vetes, sepse kjo është e gabuar, mendoj unë. Dhe kjo gjë ka ndodhur shpesh në studio dhe në shumë studio. Relativizimi i gjë që ka vjedhin këta, po kanë vjedhur ata. Kush e tha kë? Po të them, vëllai, them fillim fare. Sepse edhe kjo qeveria ka bërë zeza, po dhe qeveria nuk ka shkëlqyer. Pra qor për qor e kam në borë. Jo, pra s'është ashtu. Ja ta mbarojmë. Unë mendoj personalisht që të zë, jo pra, unë mendoj që të zezat që janë bërë në këtë lloj qeverisje nuk janë bërë në 30 vite më zotri. Po. Në këtë lloj mënyre, këtë lloj kapje. Tu zotri të zhdon qeveria Shqipëria e gjitha me këtë punë. Për 30 vite të ardhshme. Jam duke thënë, jam duke të korrigjuar paktën në mendimin tim, atë që the pak më parë që ti e barazove opozitën që ka 8 vjet, 9 vjet opozitë me një qeveri tjetër dhe po të ndej tjetër. Bër the goditje e votës. Fal. Ndryshimet kushtetuese dhe ligjore që ka bërë kjo majorancë për të goditur sistemin dhe demokracinë e votës, sidomos me marrëveshjen 5 qershorit para 2 viteve,
nuk ka ndodhur në asnjë lloj vendi tjetër. Po mos na lodh me këtë se më fal që po ta them. Në bekim, bra, me bekimin kujt? E të dy palëve që kanë qenë në pozitë. Jo, jo, e ke gabim. E ke gabim. E ke gabim. E dim të dy ne, edin dhe shqiptar. E ke gabim, valla. Nuk ka rëndsi. Problemi është që pasojat i ham ne. Po jo, pra, ç'duhet mos kush e ka bekuar. Po pra, tash do ta nisa narrativën time, ta nisa me votën që nuk funksionon. Sistemi që nuk funksionon. Mban atëherë. Mbyll. Se s'duhet të ndal pres, se kishte fjalën. Po jo, pra në rregull, po e mbajtë 10 minuta. I vetmi këshill është që është mos bëj relativizimin dhe barazimin e të keqes me atë që prezumohet jetë alternativë. Kjo është e keqe pa diskutueshme. Të ta mbledh me një fjalë çfarë the? A të ta mbledh me një fjalë? Po, po, po. Gjithë narrativa jote ishte e përmbledhur në një fjalë. Le të zgjedhim midis dy të këqijave të keqe më të vogël. Saksisht të the. Sepse jo, thash mëse bëj ti këtë. Po këtë bëre ti, sepse thua, kjo është qeveria që ka vjedhur më shumë. Konstatova atë që ti thua. Ja, pra ta them. Atëherë ti the, kjo është qeveria që ka vjedhur më shumë në 30 vjet dhe unë ndaj të njëjtin mendim me ty. Pra në 30 vjet unë mendoj që korrupsioni, niveli i korrupsionit i kësaj qeverie në fakt është i pakrahasueshëm. Besoj realisht këtë. Por ti nuk e përjashtove që nga fillimi i bisedës tënde dhe jam i bindur se përjashton dot në asnjë rast që dhe qeveria më përparshme ka pas një nivel të jashtëzakonshëm të metash edhe korrupsioni. Një minutë. Qeveria tjetër e ka marrë goditjen në 2013. Po janë të njëjtit njerëz pra, se këtë si të njëjtit njerëz. Të njëjtit njerëz. Është e njëjta elitë politike, të njëjta figura politike dhe prandaj nisi arsyetimin dhe thash, evidentimi problemeve të tu që bëre ti janë 100% sakta, ja dhe mbylla. Por ti nuk i vure kohë. Pse? Me qëllim, për ta relativizuar, sepse nuk i vure emër, se po ti vësh emër, emri del fajtor. Kush është fajtor? Gjithë kasta politike dhe në opozitë, ata që kanë pas ndorë drejtimin e në kohën e tyre. Dhe ta është përndaj bisedën. Po meqe. Edhe në pozitë. Po meqe. Po pra, dhe ti po i thua, gjithë midis dy të këqijave i thua shqiptarës. Jo, meqe. Këtë po i thua, gjithë midis dy të këqijave. Meqe. Ajo që kam thënë unë, me që po më thua, ajo që të stëlej, një sekund, po po ti nga qytarë, si do të besoj të të... Ajo që kam thënë unë, jo më të thot Genti, do të them, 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 do edhe kemi qenë në studio këtu. Duhet ikin të tërë këta. Dhe që ikin këta të tërë, duhet që një pjesë e opinionistëve, mfal tani. Tikin, tikin. Ku je dhe ti, se më drejtove unë bëj opinion. Tikin, po bën dhe ti, ku një pjesë e opinionistëve të mos bëhen palme të keqen më të vogël. Si por të kenë kurajon si për t'i dalë për ballk, në establishmenti dhe të mos si ikin këta më vlla. Okay. Si, duhet mos u bërt i palë, me dëshirë, me dëshirë të stadios, ta kaloj vetë meçë, jo pra, ta kaloj vetë me votë, ju lutem. Malgo, të lutem. Unë jam meçë. Po sot je pal. Ju lutem palja mua. Në opozitën. Koga? Jo, po edhe me të metat e asaj. Faleminderit që faleminderit që më akuzon që jam pal në opozitën. Me të metat, me të metat. Je me të metat e asaj. Me gjithë ato metat e asaj. Me gjithë ato metat. Duhet të kap në një kronologji logjike tre çështje. Çështja e parë, 8 vjetërisht, në këto tavolina, unë me të madhe kam gritur qështjen. Lulëzim bashkë, apo bën një opozit, jasë zakonisht e dobet, dhe opozita jasë zakonisht e dobet që bën lulëzim bashkë, po prodhon një qeverisi arrogante. Kjo ka qenë teza. Në bas 8 vjetësh, kur nuk them si o Kosovo unë, po si teza politike e opozitës ishte që ti po mbron qeverisjen, erdi Berisha me lëvizjet e veta dhe teza numër 1 e tij kundër Lulëzim Bashës është nuk e bën opozitë dhe fal mungesës opozitës atë. Kjo qeverisë ka mbjetuar. Konkluzioni është një qeverisje është prepotente, është e fortë, fal një mbështetje që i bën një opozitë jashtëzakonisht e dobët. Jemi në këtë kushte tani. Kur flasim për një qeverisje që është arrogante, duhet të shohim njerëzit nga opozita dhe për mua faktori opozit është më vendimtar se vetë qeverisja, sepse roli i prokurorit është shumë i rëndësishëm se sa roli i avokatit dhe sa i gjyqtarit. E para, e dyta. Po me të drejtë ne e kemi konstatuar të gjithë pa përjashtim që politika shqiptare nuk është gjë tjetër veçse një treg SHPK-sh dhe janë SHPK-t që quhen parti. Dhe këto parti janë Parti Demokratike, janë Parti Socialiste, janë LSI, po ka vetëm këto tjerat, për të mos në tjerat që përsëri janë ndërmarje të vogla në këtë treg të madh. Dhe gjithë po përjashtim ne, kemi prodhuar një bindje dhe po e prodhojmë këtë bindje që këta diva të mëdhenj kanë prodhuar struktura të tilla të cilat janë të interesuar në çdo kohë ta mbajnë gjallë këtë sistem, sepse vetëm ky sistem i mban gjallë ata. Ky sistem mban gjallë Berishën, ky sistem mban gjallë Metën, ky sistem mban gjallë Ramën, pavarësisht në çfarë pozicioni janë.
Dhe të gjithë kemi bindjen që vetëm një ndërhyrje fuqishme faktorit ndërkombëtar mund ta prishte ekuilibër, sepse ne si qytetarë nuk kemi më asnjë lloj instrument për ta ndryshuar këtë lloj sistemi. Çfarë do të flasim këtu ne? Vetëm faktori ndërkombëtar. Vite pikë 3 kemi një moment shumë të rëndësishëm që duhet të analizojmë mirë dhe këtu bëhet analiza kryesore e zhvillimit për nesër që duhet ta dëgjoj mirë. Nuk ka ndodhë në historinë e Shqipërisë që ngjarje të mëdha politike në favor të saj jashtë territorit, pra të bëra nga ndërkombëtarët, të mos ketë me kërkesë palëve nga jashtë prezencë të domosdoshme të pozitës dhe opozitës. Nuk ka bërë vakit deri më sot. Dhe këtë ftesë nuk e bën faktori që është në pushtet të Shqipërisë, po e bën protokolli i ngjarjes. Pra, qoftë futja në NATO, qoftë pranimi letrave, qoftë negocimet paraprake, qoftë marrëdhëniet që janë bërë në Parlamentin Evropian, pra çdo lloj aktiviteti ndërkombëtar, iniciativa e faktorit partner ton, gjithmonë e shoqëruar me kërkesë protokollare nga ana e ndërkombëtarëve me prezencë të palëve dhe në mënyrë posaçme të opozitës. Pse? Të opozitës. Pse? Sepse baza e çdo lloj komunikimi që bën faktori ndërkombëtar me ne është një demokraci funksionale. Demokracia funksionale nuk mund të ekzistojë, po qëse ti nga ana jote nuk ke dy faktorët pozit dhe opozit. Për herë të parë në historinë e Shqipërisë, për herë të parë ndoshta edhe në historinë botërore mund ta them, edhe them me bindje që është parimi që qëndron. U bën ato procese që është ngjarje historike. Hapja negociatave nuk ishte opozita. Pse nuk ishte opozita? Mesazhi është, zotrinj, Berishën nuk ta pranon njëri më në Evropë. Dhe në qoftë se ti ngul këmb që do të shkosh me kokë forci kundër Evropës, paç veten qafë dhe mos e kërko më këtë problem tek Rama. Rama është komod. Rama, bravo i qoftë që ka arritur të prodhojë skenare të tillë që ka përballë Berishën dhe me Berishën nuk ka faktor që faktorizon përfundimisht opozitën shqiptare që sot edhe Shqipri. Edhe një herë Kikia për ta mbyllur këtë pjesë të parë. Besoj që me këtë pyetje tënde në këtu dhe me këto diskutime që dëgjuam, jemi futur në atë që me të drejtë e mbështes që tha Bledi pak më parë, që është periudha më dëshpëruese e 30 viteve post-diktaturë në Shqipëri. Asnjëherë më shumë se sa sot ne kemi qenë kaq të trishtuar, sepse pavarësisht se çfarë alternative kemi patur jashtë gardhit të pushtetit, në një farë mënyrë ka patur një lloj besimi. Sot shqiptarët janë masivisht të dëshpëruar nga qeveria, të dëshpëruar nga opozita. Dhe kjo është fatale për një shoqëri që nuk ka ku të varë trastën e shpresës. Askund. Ideja e Mecës që duhet vinë ndërkombëtarët tashmë ta prishin këtë, është sërish tregus i fatalitetit. Kur ne si shoqëri dukemi të kapituluar, kemi sistemin e drejtësisë, u duan ata ndryrimin. Nuk ngrem dot mundësinë që kjo gjë bëhet me votë. Nuk e ndryshojmë dot. Nuk e rrëzojmë qeverinë me votë dhe dalin tema tanë. S'kemi një alternativë për të thënë që po dalim të bi murit me kokë për të hapur një rrugë të re se na del një njerëz që s'na i hapi derën as dikundi. Dhe gjitha kjo është vërtet fatale për një popull. Dhe ne dukemi sikur kemi hyrë në centrifug, tani do thjesht rrotullohemi si ai qeni që vjen vërdall kap bishtin e vet dhe nuk e kap dot. Çfarë do të ndodhë? Kjo është një pyetje një milion dollarësh tani. Do. Sepse në Kosovë kishte apo s'kishte në teori konspiracioni, një ditë bukur e ngarkun kastën e vjetër në avion dhe çun me pushime në Hag, ndjes për epitetin, por çliruan frymarrje politike. Në Shqipëri një qeveri e krimbur deri në dhëmb në afera korruptive ku ndodh çdo ditë një gjë e pabesueshme, ku ai që ka pushtet në dorë nuk ka frikë të vjedhë në mënyrën më flagrante, sepse s'ka frikas nga ligji, s'ka frikas nga dëshkimi, as nga kush. Kjo qeveri prapë shikohet si alternativë, sepse ma ta më thonë, po vjen Gogoli dhe ndërkombëtarët janë zyrtarisht, publikisht, pas një lloj maske, kundër kësaj opozitën, më sa kundër liderit të opozitës. Në opozitën jo. Dhe, i vetëmi argument
se ku do shkohet, sincerisht, unë, nga kontaktet që kam me shumë njerëz, të rinj dhe të vjetër, njerëzit kur i pyet nëse nesër bëhen zgjedhjet këtë votosh, asnjëri thotë nuk do votoj. Kuptojnë se me çfarë situatë po përballemi? Ky është momenti. Duhet ka diçka që preku meçe, e pa të menduar në të drejtën, mirë po më ngacmoj prapë. Argumenti kryesor me cilin u morën jo vetëm pushteti, po dhe gjithë kundërshtarët e Berishës. Gjatë saj periudhe, mbas shpalljes në Ngrat, ishte pikërisht fakti që një njeri shpallur në Ngrata, nga Lati jon kryesor, në mënyrë absolute do të dalë jashtë politikës, sepse tash ky ka mbyll, le të themi, ciklin e tij politik për këtë arsye. Ne nuk mund të bëjmë pa një marrëdhënie me aleatët kryesor që janë Shtetet Bashkuara apo dhe Bashkimi Evropian. Kështu që ky është argumenti. Dhe këtë ndiqon masivisht, jo vetëm nga kundërshtarët, por edhe nga zërat brenda PD-s. Në fakt, mbindjen time, nuk e kam dëgjuar vend tjetër, por unë kam thënë njëherë, duke dhe këtu do ta ripërsërisë, që kjo është përmbledhje. Zota kisha kapur kur kështu. Nëse edhe argumenti që ngriti koka ishte ai saktë që e përgjigje. Nëse shpallja në Ngrata do të ishte bërë mbi një standard shumë të fortë, mbi cilën nuk mund të negocioje moralisht, që do thotë, ti shpall Berishën në Ngrata, për gjithat metat e ti mbas 8 vjetësh, por ndërkohë ke pas kohë të evidentosh në 8 vjetë zullumet e shumë të tjerëve, dhe cilët nuk i shpall, atëre, standardi jot moral i vendosur për të përcaktuar një politikansit papranueshëm një vend, është i cënueshëm. Me drejt gjithmonë, po ky që ka më i keq po e Diramas, është po ca tjerë ministrat e Diramas që kanë bërë zullume deri këtu, nuk janë. Dhe ky s'mund të jetë argumenti kryesor me cilin Berisha mund të luftohet. A di ku është argumenti kryesor me cilin Berisha mund të luftohet? Ajo që kam thënë më herët ka qenë pikërisht kjo. Për shpalljen në Ngrata, unë s'do kisha marr kur guximin thoja që ai duhet ikë nga Partia Demokratike. Kur? Por do kisha thënë dhe e kam thënë me kohë që ai duhet ta kishte mbyllë ciklin e vet politik në 2013-ën. Për gjitha gabimet e jashtëzakonshme që ai bëri si drejtues i Partisë Demokratike. Me të mirë dhe me të këqija, por ai duhet ta kishte mbyllur për gjitha tmetat, sepse ajo vetëm kjo formë do të hapte rrugën për vetëm kjo. Dhe bërja kompromis me këto tmeta tani, kjo është fatkeqësia që e mban pezull opozitën qytetarisht. Sepse të gjithë pasojat që kemi ne sot, mos ndrimin e elitës politike në opozitë, po themi, ke po të njëjtat fytyra. Modelin mungesën e votimit, mungesën e meritokracisë, mungesën e konkurrencës. Të paktën, dhe kjo është baza morale, se këto janë bërë kaq bezdisme për shqiptarët, po këto nuk diskutohen e dikur, kur ti këto i ketë mirëqëna, dhe ajo që diskutohen është çdo gjë mbi këto detaje. Por ti ke vajtë në fundament, në themel, i ke shkatëruar këto, dhe ne do të detyrohemi të përsërisim, dhe duke mos pasur këto, duke shkatëruar pikërisht, nuk la shkollë politike, nuk la traditë politike aty. Kjo është e meta, duhet hiki, dhe ne e kemi në krye sot. Me dy në sjellje, sepse thonë me mosh nuk përmirësohesh, bësh më keq. Dhe themi, s'kemi zgjidhje tjetër, kjo është e keqja më e vogël. Shikoj, më duhet të ryj në këtë moment, sepse teza që korrupsioni në Shqipëri është gjithë përfshirës, gjithë janë gjithë të përfshirë korrupsion. Çka do të thotë? Në Ngrada duhet të jenë një masë e madhe njerëzish e deformon kuptimin e Ngradave. Atëherë mos e jep. Kuptimi i Ngradave. Në momentin që e bën selektiv, mos e jep, ka rënë moralisht. Të lutem, nuk ka bërë selektim fare bile. Selektim është. Këtë po argumentoj që s'ka bërë selektim. Selektim është. Atëherë më lejo ta argumentoj. Po. Bravo. Në Ngrada nuk kupton tre elementë. Minim demokracie. Që është e para dhe kjo është më kryesorja. Dy, korrupsion, dhe e treta që është më rëndësishme, me këtë person ne ndërpresim çdo lloj komunikimi dhe kushdo që është bashkangjitur me këtë, për ne është i prapranueshëm dhe nuk është partner. Kjo është kryesorja, pranon Grada më tepër se sa ka ndar kategorinë të korruptuarit, korruptuarit në Shqipëri, ka thënë hapur dhe pastër fare. Ky person është person i cili del jashtë rrethit të personave me cilën ne do të bashkëpunojmë. Dhe evidenca e deri më sotën, dhe praktika e deri më sotën, evidenca, tani unë nuk mund t'i hyj politikës amerikane të them bëhu shumë serioze, dhe bëhu, po, bëhu më moraliste me popullin shqiptar, se kam gjuar shpesh herë këtë, që amoraliteti politikës amerikane tregohet e Ngrada, sepse, po, e sa po e the, sepse moraliteti
standardin e kërkove të një veprim që e bën një shtet. Tek standardi. Te standardi nuk e dim ne standardi nuk standard, është standard. Atëherë standardi. Standardi nëse nuk bëhet. Kjo gjuhë është përdorur, kjo gjuhë është përdorur nga diplomacia ruse në momentin kur në momentin kur lëre këtë histori. Prit, lutem tani më. Jo, po të lutem tani, ta shpjegoj deri në fund. Më nuk e lek të gjuhë sepse është e vërtetë. Po çfarë ka kur kur u b koalicioni, koalicioni i perëndimit për goditur Miloševićin, diplomacia ruse përdori këtë gjuhë. Ndërkohë kur vendimarrja ishte ky person, ky person për të gjitha bëmet që ka bërë, duhet të zhduket përfundimisht nga politika. Dhe po jo për këtë dhe, që thon pse thon jo, amerikanët. Jo, nuk thot. Për atë që themin ne shqiptarët. Një minutë, një minutë, një minutë tani. Jemi, a di pse duhet ikë? Zotni dhe një herë tani. Duhet ikë se unë mendoj që është sjell keq. Atëre, jo se pa thon amerikanët. Atëre zotni shqiptar evidentoj. Unë kam thënë këtë kështu, por nuk është ky debati tani. Debati është edhe i vetëm. Dyert. Ndajm çastin tjetër. Dyert e Shqipërisë në drejtimin, e Partisë Demokratike me lider Berishën janë të mbyllur për perëndimin. Kaq e thjesht është. Do ta pranoj populli shqiptar, se si kujtoni se populli shqiptar nuhat një gjë të tillë, po jo i nuhat, po e di mjaft mirë që Berisha, nuk po pranohet në mbledhjet në festat e ambasadave. Për xhepin e tyre si kanë ndonjë. Sot është vënë një optimi ku zyrtarisht, me të njëjta standarde, çdo person që shpallet non grata në Amerikë është absolutisht non grata në Angli. Dhe gradualisht qëndrimi i ambasadorëve perëndimor në Shqipëri ka qenë qëndrimi jon është në këtë çështje. Po dakord, po me qëndrimin prit jo të lutem tani më lehtë. Nuk e thjesht duke cituar që kanë thënë ata. Atëre, konkluzioni. Kur zotri gjithë bota, gjithë perëndimi, gjithë ata strategjik, po të thonë zotri, ti opozit, largo Berishën, mos u merr Berishën, përndryshe e ka thënë hapur fare. Ti nuk je partner me ne dhe nuk e për ta marrë kur pushtetin. Çfarë diskutojmë në tutje? Po le ta marrim të mirë qenë një fakt. Ja po ta shpjegoj. Çfarë diskutojmë në tutje? Dhe kjo kokovërsi. Kjo kokovërsi e mesazhit që transmetojmë ne në opinion, pra do të them edhe këtë do ta mbyll. Po, ja të them. Mesazhi do të them edhe këtë do ta mbyll. Mesazhi që ne transmetojmë në opinion nuk është më tepër për popullin shqiptar, por është pikërisht për ata përkrahas të Berishës, të cilët shohin të vetmin person i cili, të paktën demagogji, i cili do të rrëzojë Ramën Berishën, ta kuptojnë që Berisha nuk ka për të rrëzuar kur Ramën. Dakord, o me që një kontradiktore, di për shfarë. Okej, okay, jam kontradiktore. Ja da shpegoj. Shpegoj. Ti thua, modeli jonë në cilin ne duam të shkojmë ndërtojmë formën e shtetit dhe demokracisë është perëndimi. Nga ana tjetër na thua, po na thanë perëndimorët që me këtë zbashkëpunojnë dhe duhet ta hiqni, edhe pse po e marr rast hipotetik. Këtë individ, shumica e shqiptarëve mund ta dojë, nuk po flas më për Berishën, po them rast hipotetik. Dhe duan ta zgjedhin, ti i thua prap, jo, lëni, lëreni më një anë demokracinë, pra votën dhe vullnetin tuaj, sepse ta thot dikush, nuk bën sens logjik. Të manipulosh. A di pse duhet ikë? Të manipulosh. Po jo, pra jo, a di pse duhet ikë? Vetëm për një arsye shumë të manipulosh zotëmi. Sepse unë besoj se edhe Roçi është statisti në atë demokraci kështu thua. Janë të bindur, po se s'duam bëj debat bash, s'kemë problem. Po jo, duhet të bësh këtë debat, sepse po e manipulon fenomenin. Shumica e shqiptarëve zotëri është e thjeshtë fare. Janë të bindur. Ora është drejta jote për të matur. Siç është legjitime ama më shumë se ky, siç është dhe meta më shumë se ky. Është drejta jote e drejtë legjitime për të martuar tani. Më shumë të rasteve dëm. Shko me muzën në fshat kur të prek. Sa fron një nitë derë shtëpis. Dhe unë po më nuse, nuk e merr zotni, se s'pranon fshati. Nuk pranon fshati dhe do të kuptosh. Sa më i fortë ti. Fakti që ne bëm tani, po prandaj pas se nuk e ndryt ratë. Po jemi mos e deformo. Pra kuptoj njerëz. Ngjarja para dy ditëve është integrim jemi jonë një komunitet. Duam, apo nuk duam ne. Na pëlqen, apo nuk na pëlqen ne. Ne jemi detyruar të zbatojmë normat dhe rregullat e tyre, por dhe vullnetin e tyre. Dhe vullnetin e tyre. Dhe ne me kapricë, nuk do të dalim publicitet, rikthehemi pas pak, siç e shikoni, biseda është ndezur njësoj si në fillim të këtij sezoni në lidhje me këtë çështje dhe besoj do të jetë, po do të kemi pjesën e tretë për të marrë nga një parashikim të panelistëve për atë se çfarë do të ndodhin shtator. Tani në pjesë të dytë në fakt dua të diskutojmë shkurtimisht edhe atë ngjarje ndërkombëtare e cila në fakt peshon edhe në politikën tonë siç peshon më gjerë se sa vetëm Shqipëria, pikërisht për Ukrainën dhe pushtimin rus atje. Publicitet, rikthehemi pas pak.
Ja ku jemi në këtë histori e cila në fakt është historia më tronditse e këtyre dekadave të fundit. Shkurti, 26 shkurti i 2022-shit duke u gdhir, ishte sulmi i Rusis mbi Ukrajinën, një luft e cila për para se të ndofte, vijeshin baste që nuk do të ndofte, dhe në kohën që filloi, vijen baste që mund mbaroj shumë shpejt, sepse luftrat moderne nuk zgjasin shumë. Po jemi sot e kësaj dite në një luft e cila në fakt për irë të të vërtetës këtu në Shqipëri ka hikur nga lajmet kryesore. Është, le të themi, një luft e cila vjen në një lloj reminiscence më tepër se sa në ato çfarë ndodh realisht pasi jemi zhytur përsëri në këtë katundin ton të vogël. Por e vërteta është që Ukraina rezaton në të gjitha drejtimet, në kuptimin e rezatimit të keqes dhe të mirës në atë çfarë po ndodh. Një është që e shkundi Bashkimin Evropian për shembull, nga ajo mungesa e kohezionit që kishte Bashkimi Evropian. NATO gjithashtu e shkundi nga ajo, le të themi, periudhë kur edhe NATO kishte, le të themi, problemet e veta brenda për brenda aq më tepër në periudhën Trump. Këto mund t'i quajmë dy efekte pozitive, po efekte negative? Që s'do e lidhësh ekonomikisht me efekte negative, po nuk e shoh kaq, unë shoh më gjerë se sa kaq. Domethënë ajo shkundja e Evropës nga edhe dhënia një koezioni në raport me unitetin e vetë shumë besoj. Jo vetëm aq, po edhe me ne, me Ballkanin Perëndimor, Ukraina, Moldavia morën statusin e vendit kandidat. Nuk morën statusin e vendit kandidat, morën u miratua propozimi i tyre për hapi nisjen e procedurave. Pra kjo do të ta fillosë sot, do të mbarosh mbas 60 vjetësh. Dhe kjo është kjo është shofun. Okej. Dhe kjo ka treguar kohë se ne kemi nisur herët, kemi 30 vjet ja ku jemi. Ti politikësh kryesor. Jo. Pra ti politikësh. Ne statusin e vendit kandidatë morëm 2014. Po s'ka marrë një të gjë pra. Se duhet ajo se është gabim. Pra, ndjenin time, ata kanë bërë një propozim dhe Ukraina dhe Moldavia për të qenë për të filluar procedurat për të qenë vende kandidate aty kanë bërë aplikimin. Aplikon për statusin kandidat. Dhe mundet të kishte dy alternativa. Do thotë që mund t'i refuzoj propozimi, mund t'i pranoj propozimi. Atyre të dy, këtyre dy vënde, ju pranua propozimi për të filluar tash procedurat për të nisur gjithë rrugëtimin për që nesër një vënd antar. Kjo është një rrugë shumë e gjatë. Pra, po kjo është një mbështetje morale që ju dha për t'ju thënë që këto dy vënde bëjnë pjesë, si le themi nga pikpamja e mentalitetit politik apo të ardhmes tyre politike, kulturës e gjithave me Bashkimin Evropian. Pra ishte një mbështetje që u dha pikërisht në moment vështirë, që ishte konflikti në Ukrainë. Ndërkohë që koezioni, me që preke koezionin e brendshëm brenda Bashkimit Evropian, unë nuk besoj se ndodhi ajo pjesa e koezionit. Marrëdhëniet brenda Bashkimit Evropian me nisjen e luftës për ritë vërtetës, po të mos kishin qenë Shtetet e Bashkuara me këmbgulje të jashtëzakonshme për të bërë le të themi në qendrim evropianët, nuk do të kishin ndodhur. Kjo është vërtet. Interesat shumë të qarta ekonomike të çdo vendi janë shumë të ndryshme. Gjermanët, italianët janë shumë të lidhur me interesa shumë të forta ekonomike me Rusinë, të ishin fare të gatshëm të rrezikonin nga interesat e tyre në raport të një lufte që po bënte Rusia me Ukrainën. Pra ishte një mbështetje ose një presion shumë i madh i Shteteve Bashkuara. Si e shoh në tërësi, se sa për koezionin se janë fare nuk mendoj që ka koezion për këtë çështje. Me të mirë dhe me të keqe nuk do të ndaja një luftë është gjithmonë e keqe. Pra, nuk do të shof ante mirë, ante këqia. Në tërsi, shprejen e kësaj, ose këtë luftë e shof si shpreje të një ndryshimi shumë të madhë të ekulibrave të forcës në botë. Një ekulibr të vendosur me rënjën e murit Berlinit, pra me rënjën e komunizmit, apo të vëndeve ish bashkimit sovjetik dhe vëndeve të komunistet lindjes, ish komunistet lindjes, në 90-ën, dhe një ekulibr që ndryshën deri më sot, dhe ky moment po përcakton dhe njëherë një tronditje të madhe të ekuilibrave në botë dhe vendosjes në një ekuilibër i ri. Dhe ne jemi në momentet e para të këtij konflikti, i cili askush mund ta parashikojë deri në fund se si do shkojë dhe se ku do të vendosen këto ekuilibra. Një gjë është e qartë, ka një konturim të qartë të forcave dhe një përcaktim të qartë aleancave, që po duket sikur është Perëndimi, siç ka qenë gjithmonë, NATO po themi, Shtetet e Bashkuara, Kanadaja, Australia, Vendet e Commonwealth-it, Anglia dhe Vendet e Bashkimit Evropian, dhe në anën tjetër, fuqi gjithnjëherë më shumë në rritje dekadat e fundit, siç është Rusia, Kina, India, por dhe Vendet e Amerikës Latine, siç është Brazili, një pjesë e madhe e vendeve postkoloniale në Afrikë, cilat janë vendosur dukshëm dhe kur janë bërë votimet, rezolutat e gjitha janë vendosur dukshëm në krah
Tazis, po themi, kësaj aleance, kështu që në një farë mënyrë duket sikur leadershipi perëndimit i pranuar, i palëkundur dekadat e fundit, duket sikur nuk është më kaq i mirë qen, nuk do të marrë më kaq të jetë kaq i mirë qen. Pra i realisht po po përballet, po, po vendoset, e ta them, po vendoset përballë një sfide tjetër, një ekuilibër i ri dhe këtu duhet ridimensionuar pastaj i gjithë qendrimi i perëndimit në raport me atë çfarë po ndodh. Dhe ka dhe nuk flasim kur në Shqipëri, sepse janë vende që janë larg, por ti ke vendet e BRICS-it, që është alianca nazi, Kin, Rusi, Indi, vajtë dhe Brazili për të vendosur. Në qovë se do t'i mbledhësh si numra popullësie, nuk janë asë më pak e asë më shumë se sa gjysme e botës. Po, e vërtet është, po, po t'i mbledhësh si GDP pastaj. Pastaj, tani dhe kjo është një diskutim tjetër. Në qovë se do t'i mbledhësh si fuqi ushtarake, nuk janë të papërfillshëm, dhe në qovë se do t'i mbledhësh si fuqi ushtarake, di pse janë të papërfillshëm. Sepse Rusia është konsideruar gjithmonë si vendi numër 2 nga pikpamja ushtarake, derim tani. Po, po, Ukraina tregoi tjera gjëra. Kjo ngelet do t'ja lëm kohë, sepse ky diskutim, edhe këtë do t'a analizoj. Kina nuk ngelet një fuqi ushtarake pa përfilsme, sepse numëroj treshi, me fillimin e luftës, konsideroj që është bërë dyshi në botë. Pra po ti mbledhësh, ti ke një balans tjetër, dhe çfarë ke? Ke disa vende që ka një model shumë qartë demokratik, një model shumë qartë të strukturës tyre ekonomike, politike, dhe ke një vend, ke disa vende të tjera që nga pikërisht nga këto element, ka një qasje krejt tjetër. Kjo që lufta në Ukrainë, saksesoj pikërisht këtë pa, diku është sfida më e madhe perëndimit, them unë. Dhe dalim tek ai koezioni. Sot perëndimi në realitet ka për të zgjidhur një herë dhe mbas zgjidhjes së këtij konflikti, ai konflikt shumë fort brenda për brenda. Dhe mbas zgjidhjes së këtij konflikti mund të themi pastaj se cili do të jetë roli perëndimit apo udhëheqjes si perëndimit. Cili është konflikti brenda për brenda? Pa, po vetë Evropa ka një sër lëvizjesh, cilat nuk e bëjnë kaq sigurt rrugtimin, kaq qetë dhe kaq të bukur që e shohim ne, le të themi apo të ardhmë kaq ndryshme me Bashkimin Evropian. Janë gjithë lëvizjet sovraniste dhe nuk e mos u largon nga Polonia, Ungaria, në Itali, ke Le Penin. Macroni ka dalë me një minorancë skandaloze në votimin e para disa ditëve kur erdhi puna për pasaportën e vaksinës në parlamentin francez. Është në hike. Pra, dhe koha tregon që Le Penin është gjithmonë dhe forcat sovraniste, po themi ne apo djatha, po shkojnë në ngritje, populiste, i vëmë emrin populiste përfshihen shumë, është e vërtet, po shkojnë në ngritje, ndërsa liberalizmi i qendrës, që përfaqëson përgjithsisht establishmenti i vjetër politik në këto vende, po të kurrët, e njëta gjë është në Amerikë, Trumpizmi ishte modeli kryesor. Pra, Evropa dhe Amerika ka përpara një sfidë shumë të madhe dhe kjo sfidë sapo ka demokracitë kanë qenë gjithmonë në këto lloj sfidash. Po po vendos ky ekuilibër i brendshëm, ne nuk do të shohim dot. Meqë kishte ndryrë mentori se e kam shumë limituar këtë kohë. Meqë kishte ndryrë mentori dhe kaloi më një herë te ty pastaj edhe te Koka. Lufta ka filluar që në 2014-ën me aneksimin e Krimes. 2014. 2014-ën. Bën sikur heshtën, por në të vërtetë lufta kishte filluar në rajonet ku ende sot po luftohet për të kontrolluar zyrtarisht. Lufta mes pro-rusëve dhe anti-rusëve vazhdonte. Kjo është një histori që do duhet kalojnë dekada për të mësuar të vërtetën si lufta në Vietnam dhe askush nuk besoi që mund të marrë kurajën të vër pika mbi sot. Aq më shumë në një luftë ku duket se gjithçka zhvillohet me regji qendrore, ku s'ka asnjë lloj informacioni çfarë po ndodh atje. Është para luftë ku nuk ka asnjë lloj raportimi nga terreni. Raportimet kanë qenë atë. Jo, jo. E çuditshme është që janë shumë në raport me atë që mund të kenë kontrolluara. Është asnjë gazetar nuk mund të shkojë sot në Ukrainë, të hyjë, të shkojë ke fronti i luftës dhe të raportojë në mënyrë pavarur. Është një luftë ku më shumë se sa vetë lufta kontrollohet informacioni që del nga lufta. Jo, sakt. Do ketë aty ke CNN-in, ke BBC-in, ke Al Jazeera-n, ke çfarë tani lutem se kjo është domethënë thurshi asnjë gazetar nuk mund të shkojë atje. Jo, jo, nëse ti do të vi për avionin të vesh në frontin e luftës sot, nuk është. Pra, nuk është historia e luftrave të paktën që nga luftrat e fundit të gjirit persik. Ore, kjo, okay, nuk është më historia si në luftën e Vietnamit, do të thuash.
Po Vietnamit, jo ajo. Raporti, raportin mediatik ktheu opinionin publik kundër ndryrjes amerikane, por ama që aty shkojnë dhe raportojnë gazetarët outletet e më të mëdha, qoftë amerikane, qoftë europiane. Ku raporton? Ka një radhë ku raporton? Ku në zonë, sa aksese raportojnë aty ku dëgohet 300 metra më tutje dëgohet shpërthimi. Si nuk raportohet? Disi shtetiteti, nuk ra... jo, ka një gjithë që e mbështes mentorin. Sot ka një televizion shtetëror, dhe ka pak televizione që marrin informacion vetëm nga televizion shtetëror, duke qenë se është luft. Pra, ajo puna informacionit besoj që është shumë kontrolur. Se lufta është bërë edhe shumë në aspektin e informimit. Ka një blokat totale të çdo lloj informacioni që del nga Rusia. Asnjë televizion rus nuk shikohet në Europë. Asnjë burim rus nuk referojnë mediat e tjera. Po flasim për media tani, çfarë do prodhojë kjo luftë? Do pritet fundi njerëz, se kjo luftë nuk është mes Rusisë dhe Ukrainës. Në mënyrë absolute jo. As për grur, as për naftë. Kjo është lufta që do vendos ca kufi të ri, forcash në rajon. Jo më kot, por rigrupohen Irani, Kina, Rusia, Arabia po shkon atë. Ato historitë pasaj kush është i parë, kush është i dytë ushtarakisht do unë më pas sepse Rusisë kur dolën dhe ngelën gomat, i plasën rrugë, thanë nuk mund të rrinë 40 vjet pa ndezur makinat, sepse digjen gomat. Kina nuk është provuar në herë në luft. Edhe, kur ka provuar, është për disa dekada nuk ka shanse të provohet në luft Kina. Kështu që sepse nuk është nga ato vende që bëjnë luft. Ekuilibrat e forcave ushtarake deri tani janë dukshëm në anën e amerikanëve. Se kisha për forcat ushtarake kur e thash. E kanë fjalën, roli i leadershipit absolut i marë si i mirë qënë, me cilin e kemi besu, dhe besojmë aktualisht që perëndimi dominon botën, nuk është më kaq i pacënueshëm, përsa ko në anën tjetër, ti po shef një rigrupim të një numër vendesh, që nga pikpamja ushtarake, numëri i popullsisë, nga pikpamja ekonomike, përbën gati gjysmën e botës. Që ta mbyllë, ndoshta merë dhe spuntën, ndoshta në formën edhe një pyetje për Benin. Kjo luftë shpërtheu për të penguar Rusin të shtrit dominimin e saj, apo shpërtheu sepse perëndimi donte të shtrit dominimin mbi Rusin? Bashkë të dyja. Me dyja pse mos i thuash ashtu? Vetëm të lutem, do të kërkoj, do të bie ty në qafta përmbledhësh në mënyrë që të futet dhe koka dhe ta mbyllim këtë pjesë sepse kam timituar. Do flas shpejt, nuk e di sa kuptueshëm të jemi. Së pari, lufta në Ukrainë filloi nga informacionet e dhënë nga shërbimet sekrete ruse mbi një situatë politike jo stabil për qeverisjen e Zelenskit. Dhe sondazhet tregonin një përkraje diku te 30%. Çka do të thonte? Çdo ndryrje që do të ndodhte në këtë moment do të ishte më pritur. Do ishte çfarë ndodhi? Ndodhi ai fenomen cilin do ta vazhdojmë në kronologjinë e ngjarjeve që populli i Ukrainës pa përball demokracisë së brendshme një rrezik të madh. Dhe shpëtimin e vet nuk e pa tek perfeksionimi dhe tek ardhja e Putinit në drejtimin e Ukrainës, por në luftë kundër Putinit dhe në një reformatim të situatës demokratike brenda Shqipërisë. Shumë e rëndësishme një gjë e tillë. Shumë e rëndësishme për të kuptuar që në këtë moment që flasim, jemi dhe në parantezë, në qoftë do të hapësh literaturën gjeopolitike të sotme, po ngrihet me të madhe dështimi i rendit global botëror dhe prodhimi dhe futja në tregun gjeopolitik tashmë i luftës së ftohtë, parimeve të luftës së ftohtë. Në fakt nuk thuhet parime të luftës së ftohtë, por thuhet zhvillimi mbi aleanca lokale. Që është aleanca lokale? Në qoftë se do të shohim sot, në këtë moment janë tre faktorë që janë në gjeopolitikën e madhe. Është Kina, është Rusia, është edhe tani nuk po them Amerika, por po them atë që është thelbi i ngjarjeve. Janë në debat tre lloj sistemesh. Është sistemi perëndimor, i cili në themel vetë ka demokracinë, është sistemi rus që është një lloj hibrid i veçantë dhe është sistemi kinez që po është. Pra janë tre sisteme. Çka do të thotë? Pjesa perëndimore, prandaj nuk zuro Amerikën në gojë. Të gjithë i bashkon sistemi. Dhe prandaj jo pa sistemi që sova që në fillim dhe thash kujdes me sistemin, sepse jemi futur në një rend ku prevalon sistemi dhe ne jemi brenda sistemi dhe do të respektojmë rregullat e këtij sistemi. Çfarë po ndodh?
Kjo po bën që ky sistem përballë shfaqjes të dukshme tashmë, do të argumentoj pse është të luftës së ftohtë, po fillon po unifikohet. Çka do të thotë? Dhe Le Pen-i dhe ata të tjerë çfarë janë do t'i humbasin kreditën sepse ka dalë në plan një element tjetër tashmë që është elementi i luftës së ftohtës që mbajti Evropën Bashkuar dhe prodhoi atë situatë që për 50 vjet dominoi perëndimi jo Amerika. Ajo ka lider Amerikën, por është perëndimi që si sistem ka funksionuar dhe ka dominuar botën. Jemi në këto kushte. Do të lutem, do të kthehem në ngjarjet në Itali sepse artikujt përsëri gjeopolitik që flasim për Italinë japi një element shumë të rëndësishëm. Kikia tha me drejtë që lufta në Ukrainë filloi në 2014-ën. Po, e dukshme në 2014-ën, por po ju them që nga 92-shi dhe në mënyrë posaçme me ardhmën e Putinit në pushtet 2001-2002-shin, Rusia ka ndërtuar një strategji të posaçme e cila po vend vazhdon të po evidentohet tashmë në Itali. Shkaku kryesor dhe një nga arsyet kryesore pse në Itali po ndodh kjo situatë e lidh me ndryrjen ruse, dhe cila ishte ndryrja ruse sipas medias që analizon politikën italiane. Rusia prej kohësh ka investuar në sistemin e networkut. Ka investuar në sistemin e rjetit informativ, ka investuar në sistemin e rjetit të opinion formimit, ka bler me forma në përmjet marrëdhënies seksuale një dhe në përmjet pareve qartë kjo këshu, ka bler njerës të cilët kanë propaganduar gjithmonë dobësit e sistemit dhe kanë hapur apësirën për një destabilizim të sistemit brenda vetvetes. Këtë informacion e ka shprehur në mënyrë të dukshme raporti i shërbimit informativ në parlament, ku ka thënë këto shërbime janë shumë aktive në Shqipëri. Të gjitha këto janë ato që ne po debatojmë dhe po themi sot. Sot, ne me dashje pa dashje dhe me vendimarin e para disa ditve, jemi futur në këtë blok ku, natyrisht, do t'i nështrojmë atyre regulave të cilat duam apo nuk duam ne. Na pëlqen apo s'na pëlqen ne, nuk prevalon më tani demokracia e brëndshme. Po prevalon siguria përball një situate tashmë shumë e brisht duhet thënë. Koka. E kam të shkurtër, unë mendoj që Vladimir Putin është një burr i keq, slava Ukraini. Kaq. Po. Ktu e mbyll fjalën tënde. Publicitet rikthehemi në pjesën e fundit. Parashikimet për shtatorin, si do të jetë sezoni i ri politik. Pas pak. Pas një sezoni politik në të cilin ka patur mjaft zhvillime, shtatori pritet të nisë sërish fuqishëm. Janë një seri ngjarjesh të cilave u kemi parë vetëm shkëndijat e pas të cilave është premtuar rikthimi i pandalshëm. Protesta e 7 korrikut duket se ishte në kufit e një aksioni opozitar i cili nuk ka ndërmend të ndalet vetëm në atë datë. I frymëzuar nga protestat në Sri Lanka, kryedemokrati Berisha zbuloi se në shtator na pret një val e re protestash me qëllim deri në rrëzimin e qeverisë. Nga ajo çka dukej se ishte një test i bashkimit kombëtar, në shtatori ka përsen këto kufi dhe përballja mund të jetë vetëm me majorancën në vend. Protesta, kur të fillojnë, do të jetë non-stop. Ose shuhemi ne si forcë politike, në shtator do fillojnë protestën për vjedhjen e të mërshme që u bën qytetarëve këtu njëri. Si ka për Sri Lankën bis që krijoi në Shqipëri. Zgjedhja e Bajram Begët në krye të shtetit liron nga kostumi i presidentit Ilir Metën, i cili ka premtuar se do të kthehet tek populli 2 marsit me dojmos në krye të opozitës. Në këtë mënyrë, përballjet e shtatorit duket se do t'i ngjajnë natyrën të rreth 10 viteve më parë ku aktor politik kryesor ishin Rama, Berisha dhe Meta. Në sezonin e ri politik pritet zhvillimi i zgjedhjeve lokale në vend, një afat për të cilin Berisha ka deklaruar se Rama nuk do t'i mbërrisë si kryeministër në këtë datë. Nga ana tjetër edhe Meta ka deklaruar se nuk do të humbas asnjë proces zgjedhor me gjas në një përafrim të mundshëm të tij me Berishën.
Ndërsa kryeministri Rama kërkon konfirmimin e pushtetit të tij përballë një opozite me tjetër fytyrë krahasuar me vitet e fundit. Krahas këtyre projeksioneve, të cilat ndërtohen mbi bazën e përplasjeve dhe paralajmërimeve të këtij sezoni që po lëm pas, majoranca dhe opozita kanë një arsye pse duhet të bashkëpunojnë në vitet në vijim. Procesi antarësimit në Bashkimin Evropian, tashmë me hapjen zyrtare të negociatave, është futur në një fazë të re e cila kërkon përafrimin e legjislacionit shqiptar me atë evropian. Në sezonin e ardhshëm, kryesisht qeverin, por edhe opozitën i pret një proces mjaft sfidues për hapjen dhe realizimin e kapitujve për të çuar përpara procesin e integrimit. Para lajmërimet forta për shtatorin Kikia, Berisha deklaroi që o ka protestat vazhdueshme ose ne shuhemi fare si opozitë. Si e mendon sezonin e ri? Protestat do ketë, Berisha si opozitë nuk do shuhet, qeveria nuk do bjerë, sepse nuk bie qeveria me protest, qeveria bie vetëm me zgjedhje. Protestat janë stërvitje për opozitën, i bëjnë mirë demokracisë, i bëjnë mirë shoqërisë, por nëse qeverit do bini me protesta, çdo opozit do t'i mbledhi 50.000 apo edhe 500.000 njerëz për para zyres së kryeministrit, por kjo nuk mjafton që kryeministrit t'i japi dorëheqjen. Sepse çdo qeveri e di që i ka aq kundërshtar, edhe se kur t'i mbledhen nga dera. Malko. Do kisha thënë ato që tha mentori, po vazhdoj pjesën e dytë, le themi të afsajt. Ne do shohim një front pak më të gjerë opozitar, meta nga president kalon kryetari LSI-s të ditë, kështu që do tjetë shumë aktiv besojnë betejnët i politike, do shohim një aliancë për një kotë shkurtër besojun, jo më gjatë se rreth një vitë, midis Metës dhe Berishës, derit pak të ndërinë zjedhe pushtetit lokal, një aliancë që do karakterizohet me konkurencë midis të dyve, dhe në basë zjedhe pushtetit lokal, pa dyshim, do shohim një met i cili do doj të avrasi politikisht Berishën, sepse mendojnë që për gjitha arsyet e botës, tash ja i ka energi, ka moshën, duhet jetë lideri opozitës, dhe kjo do jetë fatkesia tjetër, po nuk e di t'ja lëmë me emisioneve në vazhdim për të diskutu këtë çështje. Unë shpresoj shumë që shqiptarët duhet protestojnë, shqiptarët duhet ngrenë zërin kundër çdo lloj padrejtësie, jo vetëm të pushtetit, edhe të opozitës, din ta ndajnë të keqen kudo qoftë ajo, si në pushtet, si në opozit, dhe të bëjnë diferencen pa kompromis me gjithatë që ata e konsiderojnë si të metë dhe të keqe. Meqë, Shqipëria ndodhet kushtet tila kur me protesta nuk rëzohet qeveria. Është lem kjo, nuk e diskutojmë këtë. Së dyti, lëvizjet e Berishës kanë vetëm një syndim, faktorizimin në tavolina diplomatike, por vendosmëria e perëndimit është e prerio, që ka do të thotë gjitha këto lëvizje, do të nxjerrin shpeshherë ose ndonjëherë dhe jashtë kontrollit lëvizjet. Dhe e treta, në momentin ku këto lëvizje do të cënojnë sa do pak stabilitetin e Shqipërisë, natyrisht do të merret masa për të nxjerrë përfundimisht nga politika Sali Berishën këtë gjë e di mirë Sali Berisha. Koka, me që ishe mjaft pesimist për këtë sezon që iku, në sezonin e ri je më optimist apo vazhdon të jesh në të njëjtin pesimizëm? Jo, nuk mund të jem optimist kur, si më thon, asgjë nga ajo narrativa që unë paktën besoj se ndodh në Shqipëri nuk ka ndryshuar. Pra unë madje unë shoh dhe më agresive, si më thon, sulmin asaj që duhet të ishte një demokraci më funksionale. Shoh një opozitë të kapur, një pjesë të opozitës të kapur që është e gatshme të votojë ndryshime në reformën territoriale, me që po flasim për zgjedhjet lokale të pritshme të vitit të ardhshëm, të cilat do të shkojnë për shtat minimalisht qeverisë dhe maksimalisht mund të si më thon garantojë atyre një ngastë për të mbijetuar. Kështu që unë nuk jam shumë optimist edhe për të ardhmen. Vetëm e gjë që unë nuk pajtohem në tërsi me parfolësit është që thuhet që protesta le të bëhen, po protesta nuk rrezon qeverinë. Unë mendoj që protesta duhet bëhen sepse protestat e dobësojnë dhe mundsojnë deri në rrëzimin e qeverisë. Tregues për këtë është ajo që ka ndodhur në vitin 2017. Edhe protesta më e lodhur po e quaj kështu. Edhe protesta që në fund fare u shit kauza, që ishte ajo Lulzimbashës, tregoi që me një muaj ngujim para kryeministrisë, një qeveri e korruptuar, e gjymtuar brenda vetes vet, mund dhe duhet të bjerë përmes kësaj lloj rezistence. Vetëm garanci mendojnë që është përmes kësaj rezistence është që njeriu që e ka ose që e kërkon për protestën nuk ka ndërmend t'ia shesi më Edi Ramës. Dhe ky është Sali Berisha. Me apo për, pa apo me hallin e tij, quhet si dush, por mendoj që protesta është e rëndësishme edhe për këtë. A do rrëzojë qeverinë këtë nuk e di, por unë mendoj
që dy sfida ka në shtator. E parë punës, Partia Demokratike ka një sfidë për të sistemuar, ndoshta këtu mund ndalemi vetëm pak sekonda, për të sistemuar situatën brenda saj. Pra, duhet parë nëse do të kemi një grup parlamentar të ri, në atë që motohet, unë mendoj që negociatat gjatë të gushtit do të jenë shumë të në këtë drejtim, por nga informacionet që kam, nuk shoh edhe Berishën të predispozuar shumë për të negociuar fatin e gjithë secilit deputet i cili po bën sikur çka ka në dorë. Pra, ftesa është e hapur, kush do të bashkohet, kush mos do të bashkohet. Nja 23-24 deputet në dinin time janë aty. Në shtator do depozitohet kërkesa për krijimin e një grupi parlamentar, që minimalisht do të standardizohet, do të japi Partisë Demokratike atë që ka munguar këtë kohë të drejtën për të marrë fjalën. Sepse drejta për të marrë fjalën nga Seli Berisha varet nga Engeleda Libeja dhe javën që shkoi, ajo që ndodhi ishte si thënë e turpshme. Engeleda Libeja ju turr të morali Zotit sepse i lakon e tij Zotit fjalën Seli Berishës. Pra minimalisht këto banalitete brenda Partisë Demokratike minimalisht në aspektin e funksionimit institucional do të korrigjohen në shtator. Okej, falenderoj Kokën që ishte me mua, falenderoj Malkon gjithashtu, falenderoj Kikin që ishte me mua, falenderoj Meçen që ishte në këtë emision të fundit të këtij sezoni, siç falenderoj të gjithë ata miq dhe bashkëpunëtorë që kemi pasur në studio dhe me cilët kemi debatuar. Falenderoj patjetër stafin që e realizon këtë emision, falenderoj çunat edhe vajzat që janë te regjia, kameramanët këtu në studio. Shpresoj që të gjithë së bashku, edhe ju që na keni ndjekur, do të kalojmë pushime të mbara dhe pastaj në shtator do të rishihemi përsëri këtu në Spotlight në Vision Plus. Mirupafshim.